Tani më është e qartë se Kosova në mënyrë të vazhdueshme po pëson rënje dhatësi në aspektin politik edhe në ekonomik dhe për këtë mendoj se pajtohemi qoftë hapur, qoftë intimisht. Ikja e madhe nga Kosova dëshmon këtë. E tani bie të qartësojmë se cila pikë është pikë më e lartë se kjo e tanishmja, pasi kur themi rënje, i bie të kemi pas vetes një pikë më të lartë. Zotrin, me keqardhë duhet të them se si fryti politikës sot me pikë e lartë në të shkuarën e Kosovës, po i bie të jenë vitet e ish Jugoslavisë. Pra na sollet në këtë gjendje që qytetari, kur ta kujtoj Jugoslavinë, ti harroj vujtjet dhe nga represioni ati i shteti, e të thotë së paku, atëherë ishi më mirë. As kjo gjë nuk i falët sot qeverisë. Ishin pak, disa vite të viteve 70, kur Kosova pati një rritje të shpejt në zhvillim. Një hapësirë vogël politike e krijuar dhe një popull vital prodhoi, bëri një zhvillim, si në ekonomi, si në dije, edhe në rezistencë. Zhvillimi këtyre viteve filloi nga Trepça. Investimet e qelluara në rritjen e kapaciteteve të saj, sollën në mënyrë zinxhirore rritje ekonomike dhe rritje të investimeve edhe në fusha tjera. Trepça ishte themeli i kësaj rritje. Ndonëse edhe në këtë situatë eksploatoi dhe madje nga puna e saj ndërtoi edhe jashtë Kosovës, kudo më shumë se në Kosovë. Këto vite ndërtuan edhe kushtet që rezistenca jonë të marrë trajt dhe rrugë më të qartë. Pak hapësirë politike, solli zhvillim, e zhvillimi solli më shumë vedije politike. E sot, Kosova vazhdo në rënjën e saj si në aspektin politik edhe në atë ekonomik. Trepça bashkë me të. Në vend se të shkoj drejt revitalizimit, ajo po shkon drejt shitjes. Nëse hapësira e krijuar politike i hapi rrugë Trepçës dikur, sot rrudhja e hapësirës politike e shpije atë drejt shitjes. E shitja e shpije Kosovën drejt varësisë së përhershme. Koncesionet në negociata me Serbinë e braktisin Trepçën e me këtë edhe të ardhmen. Politikë kjo e filluar nga unë miku, ku tokat dhe fabrikat bëhen leck tregu dhe e vazhduar nga qeveria drejt shkatrimit të çdo potenciali shtet ndërtues në Kosovë. Trepça sot po shkon drejt shitjes dhe jo drejt revitalizimit, pasi edhe Kosova me këtë politikë po shkon drejt degradimit e jo drejt shtet ndërtimit. Prandaj, e tërë kjo politikë duhet ndryshuar rëndësisht, duhet ndalë dhe të filloj nga e reja drejt shtet ndërtimit, pra kundër degradimit që sot po jemi, duke i kthy qytetarët tonë brenda dhe duke mos u lënë mundësit, duke mos krijuar kushtet që ata ta braktisin vendin. Faleminderit.